kuadrët e eliminatorëve të botërorit 2014, kombëtarja ndeshjet më 6 dhe 10 shtator përkatësisht me Slovenin dhe Islandën dhe trajneri Giovanni De Biasi, ka shpallur listën para prake të 28 lojtarëve me të cilët ai do të nisë stërvitjen. Nga kjo listë trajneri italian do të përzgjedhë 23 lojtarë dhe midis këtyre futbollistëve 18 do të jenë të gatshëm për secilin prej këtyre dy ndeshjeve. Agon Mehmeti është emri më i ri i thirrur nga trajneri kombëtarës shqiptare për këto dy ndeshje, dhe sulmuesi nga Kosova luan në Superligën e Portugalisë për skuadrën e Olhaencës. Ai madje ka arritur të shënojë atë fitoren e ekipit të tij në fundjavë. Në ekipin tonë përfaqësues nuk janë thirrur sulmuesit Sadiku dhe Bogdani, ndërsa mbrojtësi Mavrej është i dëmtuar. Shqipëria ka fituar minimalisht ndaj Slovenisë në përballjen e zhvilluar në Tiranë në mesin e tetorit të vitit të shkuar, ndërsa është mundur 1-2 po në Tiranë nga Islanda. Ndërkaq në konferencën për shtyp dhënë të hënën e mjedisit të Federatës Shqiptare të Futbollit, trajneri i kuqezimit Giovanni De Biasi ka shprehur besimin e tij te grupi i lojtarëve, pavarësisht disa mungesave të rëndësishme. Skuadra është rritur shumë dhe është në gjendje të përballojë ndeshjet e rradhës. Më vjen keq që nuk kam disa lojtarë të rëndësishëm, por të gjithë të tjerët janë të gatshëm të zëvendësojnë dhe të japin maksimumin. Grupi E i zonës së Evropës kryesohet nga Zvicra me 14 pikë, ndjekur nga Shqipëria me 10, Islanda me 9, Norvegjia me 8, Slovenia me 6 dhe Kipri me 4 pikë. Në 6 takime të zhvilluara deri më tani, kuqezit e drejtuar nga italianit 57 vjeçar kanë marrë 3 fitore dhe 1 barazim, ndërsa kanë pasur 2 humbje, dhe De Biasi synon të ruajë vazhdimsinë pozitive. Ne e njohim lojën e kundërshtarit dhe duhet të tregojmë të zot që dëshmitëzojmë pikat e dobta të kundërshtarit. Objektivi është të arrijmë rezultat pozitiv në këto takime, pasi edhe po morëm barazime, do t'i lënim pas kundërshtarët në renditje. Kjo mund të arrihet pasi ne kemi patur vjeshmëri në rezultatet tona. Si takimi ndaj Slovenisë, ashtu edhe ndaj Islandës do të sillet për Sportdash si drejt për drejt dhe eksklusivisht nga rrjeti Radio Televizionit Shqiptar.